Gjarja Trepicka luftën ndaj krimit dhe korrupsionit e bën një mision të pamundur për këtë vend. Luftën për të vërtetën që mbetet themeli i demokracisë e bën edhe më të largët për ne. Me këtë ngjarje shteti ka psuar një thyerje të madhe, koleg deputet. Ka thelluar pasigurinë, asnjë projekt dhe asnjë ligj për prokurorin nuk do të marri votat tona nëse nuk do bëhet përmes një procesi të hapur, të konsultuar, transparent dhe me një projekt ligj i cili garanton eficiencën dhe pavarësinë e këtij institucioni. Opozita ka shfrytzuar një ngjarje tragjike, si që ishte vdekja e Kosta Trebickës, për të nërmarë sulmet më të pa baza, ti përmbajesh motos roftë të vdekja dhe poshtë qeveria, është një barbari morale, sepse e kuptoj dhe mirë kuptoj qëndrimin dhe interesin maksimal të opozitës. Këtu, deri këtu, s'kam asgjë kundër. Por të vërsulësh një seri akuzash në një moment kur akoma si ishte vërtetue, si ishte provuë identiteti i viktimës, ajo më zhdukur një ngutje e paramendur. Lidhur me të ndjerin Kosta Trebicka, do theksoj 2 ose 3 gjëra. Në ndjerin time, ai ka dhënë kontribut real në zbardhjen e një afere. Unë personalisht e kam vlerësuar, kam marrë parasysh denancimin e tij, pavarësisht se unë nuk e njëja dhe s'kisha takuar. Ndoshta e kisha takuar si kisha smajmen, njëja antarë tjerë të familjes, por jo atës. Në atë problem që shtroj, unë për hirë të vërtetës, sa po mora njoftim, pavarësisht se ai ishte subkontraktor, apo kishte qenë, s'kishte për mua si rëndësi, ajo që thoshte ai ishte një vërtet e pa diskutushme, dhe me bëri mua të mundur të kërkoj autoriteteve përkatëse të ndërpresin tërsisht atë kontratë dhe të ofrojnë falas ato municione qoftë do përmjet kanalit direkt me Afganistanin, qoftë do përmjet NATO-s. Në një telefonat, një interlokutor i ti kishte deklaruar se është kryeministri dhe djali i kryeministrit. Pati meritën, pati meritën. Në atë kohë nuk di asgjë se ekziston telefonata, por pasi u takua me djalin tim dhe unë i thash, shiko, është e zakonshme që këtu të përmenden emrin vazhdimisht, prandaj adhaj mirë ka bërë, i ka thënë dikush se kosë ka artë e këti, por kjo është e zakonshme. Ajnë vërtet kishte një motiv që doli me vonë, që ishte transkripti, dhe qartësoj para të gjithë që pas takimit cili që qëndrimi ti. Ja u tha atë në syju në një kohë kur e vërteta është që do të kishit paguar dhe qimet e koks për t'i nxjerrë një fjalë ndryshe nga jo që tha ai. Por ai tregoi karakterin e ti. Kam bindur me thellë se procesi hetimor për tragjedinë e Gërdecit nga autoritetet shqiptare është marrë me seriozitetin më absolut. Dhe është një proces në cilin të gjitha këto autoritete kanë kërkuar ndihmë ndërkombëtare. Duke filluar nga kryeministri i vendit. Nuk mund të vë kur në dyshim se autoritetet përkatëse ligjore
në rast se do të kishin kërkesa por e thanë, nuk do të avinin në mbrojtje. Nuk mund të pranoj, nuk mund të imaginoj që këto autoritete të bërnë dhe neglizhimin qoftë më të vogël të mbrojtjes së ti në rast se e gjykonin të nevojshme.